gjithë dhe mirë se vjeni në kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy Eleni Info. Në kanalin jonë kemi bërë një super vlog. Ku do të shkojmë? Mirëmëngjesit të gjithëve. Mirë se vini në këtë kanal. Edhe sot do të marrim me vete dhe do të shkojmë në Milano në një kampo që festojnë, që përgatisin për festën e Halloween. Që të gjithë mi të shkojnë edhe të shikojnë këtë kampo që përgatisin ato me kunguj, me krejt gjërat e Halloween, me krejt është në temë, faktikisht. Tani ne po shkojmë të shikojnë, është era parë për ne, edhe të ju marrë me vete, shpresojmë t'ja kalojmë mirë edhe t'ju tregojmë diçka të bukur edhe interesante. T'ja vlej, sepse është edhe pak goxha rrugë. Ne la xhuka. Po, e tu la xhuka. Na. Beatrice don kungu, ne tani po bëhemi gati edhe sa të mërë floka, do ju tregojmë outfit për këtë day. Nuk e di. Jam asi gjë s'm pëlqen sot, as rroba, as flokët. Nuk e di pse. Po, hajt. Tani do t'ju tregojmë outfit në tonë. Si u kemi veshë. Atëherë, unë kam veshë një top, këtë topin këtu, me një blazer, se është me shumë detaj të bukura dhe është e mamit. Pantullona mushine, mbrapa këpucat, edhe çante, Chiara Ferragni, edhe kemi shamien, që nuk, kështu nuk kemi krejtë të zeza, po është edhe bukur. Unë kam veshë si Stacy, një loj, por unë kam veshë një triket, pse se gjeta. Dhe një edhe lini do bej fular, shamien të çanta. Po hedhim pak përfume, ne përdorim këta Versace, na e keni pytur shumë nga juve qëfar përfumi përdorim, ne përdorim Versace Crystal Noire. O, është më vërtet fantastik. Mërba kemi këtë varsën me perla, nuk di po e shikoni, po nuk di po e rinë mirë, bësë shqipotani të provoj. Ose do e veshti? Veje ti, se s'ke asë gjo. Të mëtë. Së ka vash. Okej. Edhe Eleni e ti. Shikoni këto. Shumë e bukur Eleni, ti i rrimirë. Tani, më merë syzët e mija të lute. Djeli po del duket. Më vidim raftin, trun. Edhe këto. Fikim dritet. Edhe jemi gati. Duke shumë e këndshme, të ndrejten. Sepse kaluma të të rruga edhe ti hajdi bebi këtu se... E, makina! Makina, shikoj! Rëndë dhe? Êshtë dherë, është bërë tap. Papi, me shumë është. Edhe duke shumë këndshme, shumë bukë, të shi? Ani, hajde, be andiamo! Bërë gjithë këtë rrugë, shpërsejnë që... Dami në mano, një dore motri. Andiamo, qau qau tutti! Njërës e zbo shumë e prapë. Ka jaketa. E ka tutë... Ate, kur ishim makinë t'ishte djelë, kemi bërë foto, TikTok, story. Tani që zbritëm nga makina. Mergu. Edhe është toftë. Gjitha. Buongiorno. Ringrazio da quella parte di là. Ah, ok, grazie. Giornata. Ci sei? Vuoi provare? Dai. Bisogna avere coraggio nella vita. Prego! Ah, c'è una bucura. Su cosa canta, ma su se vuoi. Vai, Bea, vai, valla a prendere, valla a prendere. Scomere.
Mami, jemi unë me Lenin kur ishim të vogla. Tamam. Vaj Bea, kush është? Stacy Vogel. Simpatike. Set fotografi. Jo, më vjen sa këste. Sai il percorso, pensavo, giallo. Perché? Ci si bevo un cappotto. C'è in camera per te? Oh, Bea, c'è cosa sta tu? Guarda! Mostro, c'è cosa tu? Oh, andiamo a vedere. Ha fatto boom! Ha salutato tutti. Ja vlen të secondo me pak ma shumë me shpenzu 20 euro. Pse? Me shku të Campo di Federica. Po shkojmë edhe atje? No. Po është larg? No, por kushto shumë, eh? 80 euro për një Campo me zuke. Ah. Me kunguj. Vetë mja gjoshe, kushto shumë sepse ka shku Chiara Ferragni, Fedece, krejt të atë famshme këtu në Itali. Po këtu afer është? Po. Por, jo. I kemi shikuar gja bastanca, bëjmë disa foto tani. Edhe ma e, ma kërko pak e lini? Campo della Federica. Sa minuta bën këtu? Beatrice po knashet? 34 minuta. Ah, është një gjysore. Shumë larg. Nga këtu. Shumë larg. Kujtë e qënë lullën, Stacy? Eleni, në shpirti. Grazie, Bea. Gjeje dhe një për Elenin, për matrën. Gjeje dhe një. Thank you. Oj, si shkosh. Nuk është keq, hajt, se fëmit knashen. Po. Beatrice, më shumë po edhe në... Edhe unë. Të shiku. Edhe juve, të te divani, të hunger, në qëka, të në shikuar neve. Ta kungui me jepin shumë pësdi muna. Edhe këte? Mami, tregojte në vëshilë e rëpë. Ha, këto. Dumi hesh. No, basta. Më duket nga to... Nga jo si quhet ato që dalin në Irishë. Zot. Ato i kanë ndranë. Beatrice, o zot, mos e le të bari se u lag, se është edhe u. Është edhe ves. Ky vendi është pak më i bukur. Këtu do i bëjmë foto mami. Okej. Këtu këtu. Edhe aty. Këtu këtu këtu. Jo këtu. Sa është? Imagjino me tran kokë je. Ma të zarla? Jo. È bianca, zucca bianca. Provai. Oh, Eleni. Më fal. Eleni, Eleni po ti e plulën matra. Faleminderit. Grazie Bea, guarda qui. Ancora per me. Ancora per te, po per mamin? È mio. Sko, sko. Andiamo a vederlo, poi se devi na spirti vogël ti o zot. Andata avanti. Ah, ma non pesano tanto. Ma sono falsi. Tablenti? Ma no. Oh, ma 6, 4, 5, 6. Va bene. 6. 4 kg e 500. 4 kg e gjus. O shte e pashe për të oggi. Mamma. Tu një ahes gjitha. Mi bon edhe ma? Shishi për babin. Shishi bea. O zemër. O shpirti. Uj, rap, rap. Vaj bea, vaj. Forca. Brava. O shpirt. Vaj. O, o, ole. O. Mami. Të plasi, për zotin. E s'ka rëndësi, nuk është e jona. Bire, mamë të. Daj. O, ti, e veti, për zotin, e vendosi, ja. Good job. Brava, mërë. Edhe tjetë, o zot. O, mamë. Wow. Dicha. O, sti, që i kam bo telefonet, bërë mamë. Që të drishin? Vesi, ra, ra. Ok. Që që bo? Vecco, Bea, vecco. L'amore. Vai.
Ok, stai lì. Ok. Andiamo di là ora. Vai di che più belle. Bravo, amore. Va bene. Ah, ich sehe es proper. Da marke ich Spia këtë. Ja, ma. Da ta marke ich Spia edhe këtë i thamë Stacy, do bësh bravo? No, do të ma marrish edhe unë duhe krej kur jam stresume, e krej edhe jam e lumë të bravo. Me vërte janë skifoze këto. Du me... Unë si kisha, ka shinata nimi vete më bone edhe mua. Fiksim. Profundoj edhe gjiro jonë këtu të kjo kampi me kungujt. Ishte shumë e këndshme, shumë e lezeqme, nuk e shkoj keshë. U knashem. Bom disa foto. Se du të shikoni sigurisht ke Instagrami. Që nuk e di, o zoto Stacy. Tripofobia mi like. Mamma mia, në ma shpifi me atë që të së në këto kungu i sot. Mi boni edhe mu fiksim. Oshtë... Edhe tani, ku të shkojmë? Ke McDonald's, dhe të... Zot falja, ja ku është aty. Ja ku është. Gjo e ma shpifi që mund të egzistoj për shëndetin. Edhe... Ja boj Leni. Edhe këtu. Beatrice, ku të shkosh? Beatrice, ktheu, në trego pa ku të shkosh? Beatrice është... Ku të shkosh? Beatrice është... Atyre nuk të shkosh. Unë shumë mërzitur, shumë... Dhe këta ditë për zotin për shumë, me Muna edhe Stacy shumë mërzitur. Po, edhe... është bërë shumë e prapë, diri sa ka filluar kopshtin, është bërë shumë e prapë. Si që bo, o Bea? Ooooooh! No, l'altro një. Ku të shkosh? Qa do ham? Mish. Sasë, po dhe ritro. Okej, s'ka gjok, qa do ham? Do në tregosh fër do ham? Ja, u shishe e hejshë, ju thash të shbo shumë e prapt. O zemër, më ndimo pak. Vita reguloj, babi. Do më tregosh qa do ham sot për drek? Ku të shkosh me hunger? Ve. Qaj? Ku të e kristo? Kush? Bar. Bar. E në vestu të intro. Okej, ku të shkosh me hunger drejt? Vi. E do ve? Ve. Shkëtu thot. Se pak telefonin të atë. O zot, o stes, ma shpifë mëj. Ate, kur do bërë një takime? Unë janë... Unë janë të matë. Me vërte, do të me dhuroni qëfar të doni, qëfar të deshironi, vetëm jo që mështë në mos me doni, mas me dhuroni këta që, po te e kështë për shpanë. E zje dhe le? Dove sei finisce? Do pagare. Bella quella lì, l'ho trovata. Ma. Ok, un dot mar. Marina. Ok te? Marina. Amo marim te? Bia marim te edhe një tjetër. Amin. Un do mar këtë edhe edhe do marim këtë. Ok, ti me marrat e punë, çfarë mar? Do të si gjarë. Daj, Eleni, të lutem. Shëshë i me, e ka në shpi. Hikë, kush mëj? E, ore, në shpi. Tu të kvejnë. I kemi i pagujt në këto. O serpinti. Basta, mos ma të thujmo. E, ti së të shërzodhe? Do marim, a, tre, kujndi edhe njëna mëngon. Që të marim? Duket koko, mero. Si thujë. Shalqi. A këte? Apo këte? Këte. Këto se do t'i bashkojmë do bëjmë. Nuk budar për të rrë. Njën të me. Ashtë bërë shumë goca kishe, Beatrice. Ashtë bërë shumë e prapë. Hajde. Mbaroj edhe kjo gjiro këtu. Tani do shkojmë të ham dreken edhe pastaj nuk e di ku do shkojmë. Nuk e di kemi dëshirë të bëjmë edhe një gjiro në qëndër. Po, shikaj. Ose, ti kam bëtur të Kristi, ti kam bëtur. Do t'ja të regojmë ti? Kristi, jam a posto. Potete andare, grazie. Ciao, grazie.
Disney, sega macchina. Ciao. Kam duer bit bis. Ja. Stacy ed è McDonald's. Beni niente di. Ed è lì ne sa smet mershme. On ne ja. Ma pakti. Ja, me fiksume. Per Mac? Per ushimin. Për zotin, për me ke lenjo ma kishe se ti mduket. Po, bëve, për unë për mëshimi. Për sushi. Nesër jemi për drekt e kësushi. Si. Me Faustën. Edhe në qesin dhe të kim e bërë koreksione. Do bëjmë një vlog dhe nesër. Do bëjmë një super vlog dhe nesër, sepse do bëjmë disa gjyra shumë të bukura. No, tani do të shikojmë. Jo, se këtu do dalim. Edhe më bënd tjetër. Edhe do të tregojmë kreditën tonë. Do të tregojmë kreditën tonë. Ne tani do ham drek edhe do bëjmë një xhiro në qendër se nuk do ikim në shtëpi. Shpresojmë të takojmë Kiare. Po, Kiare. A ti ke? Dje di ku ishte? Na, më fal, jo, ja ku po. Një tja fërkot, haj. Ishte të shpia jo ndje, për drek. Po, për drek. Për dark, ma. A, më falni, ishte për dark. Unë nga trupa ka mime. Atëherë, mirë në qesin e makines, do të dërgonin makinë, mos t'i mbajmë në dorë, se gjatë durët i kam. Yes, sir. Shumë të... Ju të regoj pak të çantën që ma ka dhura ma tra ima. Ma shumë e bukur, fantastike, më përqen shumë. Era parë që po e vendosë sot, se se kisha vendosë. Shë, hoj që i gjupi, na ua. Ja, ju thash. Atëre jemi numri 32, unë kam mor paninat e ndryshme, ma e madhe. Është njëjtë e njo, fatikishtë, po deshe me provu të japë, vetëm që ti do të me japë është një pak nga paninja jote. Jo, jute është madhe, që të ndojimi. Nuk është i madhe, është vetëm pak me nadhë. Do të shikosh, do të shikosh. Kje është ata me dy... Po. Atër është madhe kemë. Do të provosh ti? Atër do të provojmë në tati. Nuk intereson, do me provu apo jo? Jo. Okej. Do dini që unë me Lenin bëjt gjithë në kështona. Komunque u kemi ullë me një tavolin të ndryshme nga mami me babin, sepse kam vej telefonin kari i kem këto. Dhe mami me babin janë aty sepse vej aty që është ullë zëmër disa tableta. Mos me nejti ashtë se nuk është shumë bapë, është pak toftë. Edhe me si ku presim. Beatrice që po shënë si gjithmonë, sepse deshë me një të parku. Abri portën. E vitu sot? No, falim një. Tani, sa marru në dreken, horem edhe akullore, kemi horë shumë. Jemi e vërtet u plase. Edhe tani po shkojmë të shendra në Duomo. Edhe të bëjmë edhe një TikTok, një këngëtare... Shqiptare Semi. Aje e konga, nuk disi bo, për është një trend që ka kryuar aje dhe do e bojmë atje në shender. Jemi të parku makinen, nuk po të imaginoni sa vështir është. Edhe shqetën e ra një. Unë me Leni ku mungë ke foto në targës që ja kemi bërë. Ane po? Po. Ndë është të bo në shetun, qajrë e keshë, shetun atë të eftë gati. Por... Kërë shumë është po? Nuk në të eftë. Jam të bari këtu. Mami, ku shë ka shkrujtë? Jam të bari këtu. Nëse ishte të palestra, po nuk i din të numre, ju i kështë të ti telefon. Edhe mund ishte të ti kafe të në gjithë, edhe doshe që din të. Si të e boshe, i shkrujtë atë të makina. Ok, Beatrice për flenë gjume dhe të avin të pasegjinja. Ta për
perché, cioè, me la verità così che criu, sepse minus një. Edhe shikoni që shka shikje. E mami, me në ra një kokë. Babi, morja shënësor. Morja shënësorin, babi. Duket një escape room. Duket një escape room. Buqa lodha. Ma me vërte. Arrita. Sa më vjen kont? E di papi? Bo? E di papi? Shikoj. A është tu ard? Ana va birdi. Ok. Ale. Ne, hekë, hop. Si më vrap zoti me tranë një kaptin. Ma, më sa të dila. Dritë të këna. Atëherë, po ngjisim pak shkallë, shkallë, nuk janë shkallë, janë këshu, nuk e di, tip rrugë. Edhe po shkojmë me një bar që shikohet edhe Duomo, shikoni. Nëse e kemi bar Martini. Martini? Nëse nuk e di. Sepse të ka i atje kemi shenë rallën tjetër, Aperol. Edhe deshëm të aprovonim këtër herë të ky bari këtu. Nuk e dim, ishala nuk në shkon rruga kot. Edhe të shikojmë dëse ka vend apo jo. Shpërcim që po. Po ishë në shënësor të i të më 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 vërte rruga. Ska gjë se tresim atë paninën McDonald që kemi në... Po shumë në tresim atë më rritë. Jo, jo, se iso nga më hongo shumë e të me këse gjyru e shumë se shi se keni dhe e njërës. Po hajtë. Ska gjë, ti mi mirë më shëndet. Uke. Tani, të ju të regoj. Asës? Ne, në shkoj rrugë kotë. Në shkoj rrugë kotë? Sa belëm, në mbore të aperitivë. Ja, shta me shumë. Sa do e bëni, sa vetëm këtu për deshe. Këto brëndat duket... Për zotë të bëjmë mirë të shpja ime. Si me qenë më burgë, shikoni. E dhe si gjo. Ma mirë të bëjmë një vend tjetër, në më kam shku të fakte, ku do të shkoj në të qare të qimbe. Fakshme. Edhe njënte. Si jam banë mos të isit. Në në basta. Shikoni. E në mesan këtë të të karita. E bukur është dhe shumë, shumë, shumë e bukur. Kjo duka si me shenë në tuk në shqipë për zot. Na, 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 na. Adeso, papa? Edhe Eleni ku janë? A, ku? Shekin të të pashë. Tani përbim disa foto. Okej. Përra nuk i kapa të e pastaj. Da vini. Në poshë, mami, në poshë. Kuzi? Ullëmti. A, të ullëmon, okej. Bëni një foto. Ta është bëj foto valigjëve. Ja bërë. A, ja bërë. Hajde mami se ka shumë rall. Këtu edhe me pas lekë s'ke pacienca, se vetëm do presësh. Priti një e presë me pas lekë. Ja, ja, kjo. Lejt papa. Dove? E la. A? We'll be right back.
sarà divertimento. E lei me de Milano? Tani po provam të gjim diçka të bukur, po nuk e dia doja dalim më po jo. Nëse shiko, komunikoj që tu për TikTok-un e asaj se kushtar fashme, se sigurisht kemi hedhur atje në Instagram, kemi ju lej linku në Instagramin tonë me Hikme na për follow edhe me shikuar TikTok-un. Qenë të ma shikuar gjithë. Këtu jam fakt e kushe kam një pucër, por s'ka gjatë e tani do të transferohemi në Londër. Sepse në Londër do të pyshni. Mama, ne tani jemi në Londër. Kemi arritur të kapim tezeanen. Po, magari. Sepse... Oh, bërë angeli mrena. Mama, mirë të përkete. Kemi ndruar parkinge, sepse ishen të fikë të shpia. Po, mra pa mua majti me një vende që i kam pas si mami të Whatsappi. Një vende shumë i bukur që mbajt me në Londër me të venin këtu. Por Londër sepse është ka shumë gjëra amerikane, është krejtë rozë, kap, edhe bëjnë tipë ushqime shumë të veçanta. Janë tipë avokado me lule sipër, bëjnë pjata shumë të bukura. Edhe tani do të shkojmë do ju sjellim edhe juve edhe po ju pëlqem apo do ju lej edhe emrin e barit lokalit më mirë. Edhe është një vende shumë për shumë e i bukur me bërë fotot, anzi ka lindur me bërë fotot a i vendi aty. Do të shikoni shumë foto në Instagram jo. Edhe këto të ky parkingu këto ka këta LED. Si mund shikoni. Ka këta LED. Ishti një jeshile. Edhe papi deshi me vejt makinën. A vasha ti me tu më rrugën. U futë një makinë shpejtë shpejtë. Babi ja bëri me dritë. Gjasme se ishim të e futë ne aty në makinën e parkingë. Ishim të e parku ne. Ky ndaloj pak edhe vejti. Doli nga makina. Në tanto si me thonë, filloj nga presupposti që shqiptarët nga fytyra shifen se janë shqiptarë, si shifen babi, si shifen krejt të gjitha, kuptohet kush është shqiptar. Edhe bebe, sabes, kilos. Veloci. Ti dila? Okej. Edhe, bebe, smundare? Edhe që është thonë që që të futë, doli nga makine, babi tha nuk bëhet kështu, sepse në italisht, sepse shem të futë ne aty nga 10 minuta që përpresim, që e kërkojmë parkingë nga gjysore, po shem të futë ne. Doli nga makina, sorry, në parle italiano. Atëherë, unë aty kuptove se ishte shqiptar. Ula gjamit mi thonë, babe s'ka që o full shqip se ma mire kemi edhe ne. Ky dishte me full, dinte me full itali sigurisht, vetëm që nuk dëshim me full sepse dinte edhe ky se ka gabuar me parkingun. Ate, mami me ka lexuar të vendja si gjithmonë, edhe tha, babe në gjagji full shqip. Edhe ka thonë, hajde mos ka që jam turist dhe unë. Qa turisti, për kulturë këto në Milano. Ska gjëmë bas në minutë e gjete. Quindi ska gjëmë. Edhe gjete me dhe me bukur, me drite. Me drite, me pushe, me vjeshine. A në që kënë qofë me të vendin si... Ja shpjegove shumë e bukur. Se unë nuk flas pa i parë gjona. Edhe unë me lini jemi veshë kret zeza, kujni me rozë shkon shumë mirë. Do heshim vetëm këta fular, sepse nga qëmë napa. Për të talin shumë bukur. Edhe Beatrice, shetura? Jam shumë e lovë. Beatrice, pëse more koala? Për të shumë. Uej, sa dhe si? Në të më tjime, o, që e shumë. E ka marrë telefonin, me më më? Po. Do dini se për para mami ka haruar telefonin e makinë. Pas histori së kam vejtë. E, të një pjasë të kërë fotët edhe dojve. Të një, është 500 metra nga shkotë të një. Shumë afer dhe në fa. Ishin e 60 metra. Tjeli. E kuindi, ku është? Ku të thot me shku? Ellen e ka Ellen. A ne? Arrita, edhe ku më të gajtë me vërte ishte. Ku është Duomo, do të vini këtë e këtë store, edhe keni këtë përbalë, që kani? Këtë.
është me vërtet shumë shumë afër, edhe e kanë hapur nga pak sepse s'ka pasur përpara këtu. Jo. Këtu ka Apple Store. Atyre, arritëm të ky lokali. Kemi bërë pak rad, ne kishim dëshirë të bëjmë tulshi me Brenda, vetëm që do të bëshim me vërtet shumë për shumë rad, sepse ka shumë njerë të shikoni këtu. Ja të regoj pak. Edhe ulem këtu se nuk është asë i keshe. Unë ka mërë mafin me pistakjo. Unë mafin me Nutella. Babi ka mërë maka, moka, kafe. Ti? Strawberry lemonade më duket, babe limonata me lule shtrydhe më duket. Mami ka marr... Jo, është limonata me strawberry. Edhe Beatrice ka marr cheesecake, që e poja përgatitur më duket. Edhe do bëjmë disa foto ku jashtë, mrapa do hikim sipër. Edhe do bëjmë disa foto mrena, sepse kishte shumë rrasë me fritë. Ok, Bea. Por është me vërtet shumë shumë i bukur. Shumë relaxant. Është krejt shumë i rozë. Mangiare. E così arriva il piatto. Ok. Non c'erano grandi, vi l'ha fatto piccolini. Va bene, grazie mille. E questo allora. Grazie. Vai, vai qua. Vieni con lei. Così? No, no, ma... Rose lemonade. Quindi është limonata, vetëm se është rose. Beatrice mori cheesecake. Ti piace? Babi ka morë kafe, moka kafe. Me zemër. Edhe me Lenin dy muffin. Guys, ne kemi bërë me bërë fotot edhe me hunger. Tani do të ikim në shtëpi. Besoj që erdhi ora me shkuar në shtëpi. Se ne sër do të bëjmë shumë gjëra. Edhe besoj do arrim në shtëpi pak si vonë. Besoj se po. Hey, babi shkoj me pagush, po pse po shikim ne tani? Dova. Prit, do të presim. Ja, pritet presim babi. Prit, presim babi këtu. 6-15 minuta ne do arrim në shtëpi nga ora 8:30, 8:30. Edhe sa do arrim në shtëpi do të ju filmojmë ku nuk do jemi të lodhura, por besoj që edhe nëse do të vazhdojmë këtë vlog, nuk e di. Priti, o do të bëjmë një vlog tjetër se dim. Do të ziejmë akoma. Kuku! Babe, tani unkuet po të emi në shpi, është të rrashtë të disa minuta, kemi shkuar një mini show, ku kanë hudhë, babe, u kanë hedhër, këtë dhe gjëra, për një hedhje, dishin 7 euro, 1 euro përso, e i hedhin 2 euro, mrapa as
një hedhëshe i hedhëti edhe erdi gruaj i dha 5 euro. E dupo, të një dojë le video. Sa rritet në shpi nuk di sa është tërë sepse nuk ka fik telefoni, por drejte në këtë momente... 9:30. Po. Edhe drejt në këtë moment kemi flej gjuna. Unë du me shku të kravati me flej gjuna. Duke që kena pije 4 litra alkohol. Po më vërta kemi flej vetëm drejt e një. Beatrisha ka njët vetëm në telefon, nuk ka flej fare. Mami pëse ka flej pak, por asë qënë sepse i ka bu pak shusheri papit. Por më vërta kemi shumë për shumë gjume. Edhe unë besoj që këtë klipin dhe të mbyrë dhe hapë në nesër. Mindi, natën e mirë për ne edhe ne të shikëmi nesër. Atere guys, kjo është ditë mbrapa edhe ne menduam që këtë vlogu mund të mbyrëm këto edhe të vazhdojmë një vlog tjetër kur të bëjmë krejt gjirot të tjera. E për... Po keni arritur të shikoni videon deri në këtë pikë, komentoni me një zemër të kushe, po. Ose të zezë, po. Edhe bëni një subscribe edhe një like, pse jo? Në Instagram, një follow, i keni linkun poshtë në info boxin. Sepse komunque në Instagram vjen shumë kontenuta të bukura edhe sigurisht shumë po shumë reel, post edhe story janë shumë herë janë edhe funny, sepse unë me Leni ngatrojmë me fjalët tona edhe janë disa shumë të bukura. Edhe një follow familjes tonë, keni gjithmonë linkun poshtë në info boxin. Ne vi puthim edhe të shifëmi të shtunë në orën 6:30. Në një video. Bye bye. Bye.